Përshëndetje fëmijë, mirë se u rikthyet përsëri. Jemi në lëndën gjuha shqipe klasa e 3. Tema për sot, emrat në gjininë mashkullore dhe në gjininë femërore. Shohim pak me vëmendje dhe do të përcaktojmë sakt se në cilën gjini janë emrat e dhëna në fjali. Atëherë, era e vogël vrapoi për t'i bler dhuratën shoqes së saj. Gjejmë në fillim emrat. Ë, cila? Ela. Është emër në gjininë femërore. Çfarë I bleu ajo shoqes? Për çfarë vrapoi? Për të bler dhuratën e shoqes. Dhuratën është emër në gjininë femërore. Ajo hyri në dyqanin e kafshëve dhe zgjodhi një kotele të bardhë. Dyqanin e kafshëve, emër në gjininë mashkullore. Çfarë zgjodhi? Një kotele, emër I gjinisë femërore. Pra, fjalët që të cilat ne I kemi kaluar në ngjyrë të kuqe, pra që ju I shikoni në ngjyrë të kuqe, quhen emra. Shohim pak më tej. Emrat janë fjalë të cilat tregojnë njerëz, kafshënde, vende dhe pjesë të tjera të tyre, pra ndjenja ose dukuri. Shohim me kujdes me mësuesen, kemi një tekst. Këtu do të përcaktojmë sakt disa emra dhe do të shohim gjininë e tyre. Pra muzikantët e bremenit. Një gomar, një qen dhe një mace u nisën në qytet. Atëherë, shohim emrat gomar, qen, mace dhe qytet. Pra shohim që këto emra, pra gomar, gomari, qen, qeni, janë emrat e gjinisë mashkullore, sepse kur ne I kalojmë këto emra në trajtën e shquar, marrim mbaresën I. Mace, macja është emër në gjininë femërore. Qytet, qyteti, emër në gjininë mashkullore. Ato dëshironin të bëheshin muzikant, muzikant. Ishte një ditë me diell, ditë, dita, emër I gjinisë femërore. Diell, dielli, emër I gjinisë mashkullore. Ecën e ecën nga mëngjesi në darkë, mëngjesi është emër I gjinisë mashkullore dhe darkë, darka, emër I gjinisë femërore. Në rrugë takojnë një gjel. Rrugë, e kthejmë në trajtën e shquar, rruga është emër I gjinisë femërore. Gjel, gjeli, me mbaresën I në fund, emër I gjinisë mashkullore. Dhe e pyetën nëse I pëlqente muzika. Muzika është emër I gjinisë femërore. Natën doli hëna. Dhe të gjitha rritën në pyll. Atëherë kemi emrin natë, nata, emër I gjinisë femërore, hëna, emër I gjinisë femërore, dhe pyll, pylli, emër I gjinisë mashkullore. Miqtë panë me gëzim një shtëpi. Atëherë shohim pak me vëmendje. Gëzim, gëzimi, emër I gjinisë mashkullore, dhe shtëpi, shtëpi, pra që ka mbaresën I në fund, emër I gjinisë mashkullore. Atëherë në tekstin e mësipër, fjalët me të kuqe ishin emra, tek teksti që ne I lexuam më lart, të cilat tregojnë njerëz, sende apo kafsh, apo vende. Shkruaj emrin që tregon fjalia, pra sendi ku fut librat e shkollës. Cili është? Është çanta. Çanta ka në fund mbaresën a. Pra shohim që është në emër në gjininë femërore. Shkruaj me të mbi fletore. Me çfarë shkruajmë ne mbi fletore? Me stilolapës. Është emër I gjinisë mashkullore. E ngjet shoferi, një mjet që e ngjet shoferi, cila është? Është makina. Emër I gjinisë femërore. Ngjyrosin fjalët me ngjyrat përkatëse. Atëherë, në tabelë kemi të afishuara disa emra dhe do të shohim pak me vëmendje. Pra, do të gjejmë se në çfarë gjinie është secili prej tyre. Gjyshe është emri I gjinisë femërore, det, deti, emri I gjinisë mashkullore, kalimtar, ndryshe kalimtari, për të përcaktuar sakt gjinin, emri I gjinisë mashkullore, peshk, peshku, është emri I gjinisë mashkullore, sepse merë mbaresën u, dhe ne kemi thënë që emrat të cilat mbarojnë me I ose me u janë emrat e gjinisë mashkullore. Melodi, emri I gjinisë mashkullore. Rrugë, rruga, emri I cili merë mbaresën a në fund, është emri I gjinisë femërore. Frikë, emri I gjinisë femërore. Kënaqësi, është emër abstrakt.
Pra na tregon një ndjenjë dhe ne themi që është emri gjininë femërore, kënaqësi, kënaqësia, bukuri ose bukuria, emri gjininë femërore, përtac, përtaci, nëse ne themi përtaci, atëherë e kemi emër të gjininë mashkullore. Djali, emri gjininë mashkullore, makina ose makina, emri gjininë femërore, qytet, emri gjininë mashkullore, vajzë, vajza, emri gjininë femërore, dhe libër është emri gjininë mashkullore, sepse e kthejmë në trajtën e shquar dhe na merr mbaresën i, pra libri. Emrat janë të përgjithshëm dhe emrat i kemi të përveçshëm. Atëherë, do të shohim pak me vëmendje. Shkruajmë emrin që tregon fjalia. Është si modeli që e bëm edhe pak më sipër. Na e sjellin për ditë lindje. Çfarë ju sjellin për ditë lindje? Zakonisht sjellin dhurata. Dhurata është emër në gjininë femërore. Stina që vjen pas verës, cila është vjeshta. Emër i gjininë femërore. Ndjenja që kam për njerëzit që dua, cila është dashuria. Emër i gjininë femërore. Atëherë mësuesja për herën tjetër do t'u lë një detyrë. Pra të shkruani një tekst me tematikë të lirë, me 5 ose me 6 fjali dhe të përcaktoni sakt emrat për secilën fjali. Dhe në klapa ose më sakt për bri emrave, ju do të përcaktoni gjinin e emrit. Pra mund të keni vendosur emër të gjininë femërore ose emër të gjininë mashkullore. Unë ju falenderoj dhe ju mirpres përsëri në mësimin e ardhshëm.